Ky sezon artistik në teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spahivogli ka pasur si kryefjalë të heroinave që janë ngjitur në skenë, aktoren Laura Nezha. Në 4 muajt e parë të vitit ai numëron 4 personazhe që ka arritur të ngjisë në skenë edhe vetëm brenda një fundjave. Në këtë intervistë për Radio CNN, ajo do të rrëfejë sfidën e një aktoreje të re që në skenën eksperimentale i duhet të tregoj se ditë vesh, madje edhe shumë bukur, kostumin e 4 heroinave të ndryshme. Gati më dukej në fillim e pabesueshme që do të provoja një eksperiencë të tillë. Është shumë e bukur, shumë emocionuese. Ka shumë përgjegjësi natyrisht, sepse nga nata në natë ti duhet të zhvendosesh, duhet ta harrosh atë që bëre dje dhe të zhvendosesh të shfaqja tjetër, por është një gjë që tashmë ndimes është që shfaqjet janë si thua të paketuara, janë aty, janë të kryera, ti thjesht duhet të rizgjosh ndjesitë dhe padyshim të kërkosh edhe më shumë nga vetja. Por sado të ndryshme të jenë heroinat e këtyre shfaqjeve, Laura Nezha e ka gjithnjë një zgjidhje. Në momentin që unë vendos që ta pranoj një rol, do të thënë kriteri i parë që ai duhet të ketë është që të mos ngjaj me atë që kisha bërë më parë, sepse përndryshe kuptim ka të kalosh nga një dramë tek tjetra dhe ti jesh po e njëjta. Në këtë kuptim, rolet më ndihmojnë sepse ato nuk kanë pika takimi fare me njëra tjetrën, qoftë Kler tek shërbëtorët apo Morin tek mbretëresha e bukurisë apo edhe Antigona. Kështu që nuk ndodh. Ky ngatrim nuk ndodh, e vetmja gjë që të duhet shumë kthjelltësi dhe padyshim shumë energji. Nikën që më ndryq stomakun. Unë jam mbretëresh. Kje më shirë për mua dhe jeto. Trupit të vlaj që po kalbet atje me sërojeve të mi është një qmimi madh që po paguaj për të vendosur rendin të tepë, mos më bëj paguaj dhe me ty. Ju tash më keni këthënë po. Ju tash më nuk do të resh një kur së paguaj. Pse nuk përpishesh të më kuptosh edhe mua, si që pa të kuptoj? Përsa mund të them që komedia është e vështirë, sepse është e vështirë t'i bësh njerëzit të qeshin e me radhë, prap të fal një tjetër lloj kënaqësie në skenë, ndërsa drama është në vetvete dëshpërinë dhe ti duhet të vuash bashkë me personazhin, ti si personazh duhet të vuash dhe përrjedhoj që ta çosh emocionin tek publiku. Drama është shumë shkarkues. Vet ku ndihesh më mirë? Nuk e di, është e vështirë ta them, vërtet. Drama ti jep tjetër emocion. Komedia pastaj ti kënaqesh në skenë bashkë me publikun, me të qeshurat. Janë dy gjëra të ndryshme, të dyja kërkojnë impenjim, por unë besoj se është e mirë për aktorin që ti ketë të gjitha nuancat në skenë, që ti luaj pak nga të gjitha, kështu që nuk e ndaj dot, mbase publiku do ta përcaktonte më mirë këtë. Natyrisht që deri më tani më janë besuar më shumë drama dhe kanë qenë krye role, ashtu si kurse janë edhe shërbëtorët, mbretëresha e bukurisë dhe Antigona. Unë i pak me sjellshme, zonjushë, unë jam i sjellshëm. Në shokni, jam Antigona, jam bia e tipi për të tipi. Antigona, bia e tipi po, si jo. Edhe lavire që i zënë roja dhe natës, edhe ato thonë të kemi kujdes, sepse janë një kesha të mira me drejtorin e policisë. Është shumë e vështirë, vërtet që ti bësh diferencat, por nëse do flisja për diferenca shumë të vogla, ndoshta mbretëresha e bukurisë më ka dhënë mundësinë që të shpalosem në një dimension akoma dhe më të madh. Dhe kjo ka të bëj vetëm me rolin, nuk ka të bëj me punën individuale apo me diçka tjetër, sepse energjia që ne derdhi më shumë e madhe dhe ka qenë e pa mas për të gjitha impenjimet në skenë, por mbase them që Morin është një karakter që vetë autori e ka qëndisur të tillë që të shprehet në shumë dimensione. Nëse për çdo shfaqje mendohet që një autor, një publik përcjell dhe reflekton një mesazh të caktuar, çfarë ka mësuar Laura? Së pari unë kam mësuar të rritem, kam mësuar të kem akoma më shumë durim dhe besim tek vetja që do të mund të shtyj limitet e mia më tej, do të mund të arrij më shumë. Këto përvoja kanë ardhur njëra pas tjetrës dhe në momentin që ti e duke punuar nuk ke shumë kohë të reflektosh për veten dhe për atë që po ndodh me ty. Por tani që unë i shoh këto postera dhe interesimin e njerëzve për t'i parë këto shfaqje, mendoj që është bërë një punë e madhe nga të gjithë. Në secilin rol ti futesh në një lëkurë të re. Kështu që nuk shkon paralel gjithmonë procesi me të reflektuarit tënd si njerëz së pari dhe pastaj çfarë do të i çosh përmjet rolit. po më ka sjell disa vite para, të kujtoj veten time pak vjet më parë dhe të kuptoj a kam pasur unë këtë lloj pjekurie për të gjykuar gjërat deri në fund. A e kam unë sot këtë pompozitet apo këtë vendosmëri kaq të lartë për të arritur qëllimet e mia deri në fund, edhe pse ato do sakrifikonin diçka shumë të rëndësishme, siç është jeta në rastin e Antigonës, por unë do thosha diçka më reale në rastin tonë. Temperatresha? Temperatresha po, edhe mbretëresha më ka zgjuar reflektime të tjera, sepse ajo jeton një jetë të izoluar nga të gjitha kushtet, në pamundësi për ta jetuar jetën e saj, dhe aty kam kuptuar se sa e rëndësishme është liria, dashuria, që njeriu të ndjejë dhe të shprehet në maksimumin e tij. Në momentin që ti nuk i ke të lejuara këto gjëra dhe në momentin që pikërisht pengesa për këtë jetë të bëhet nëna jote, kjo është drama më e madhe. Sigurisht që edhe publiku, po aktorët vetë e kanë vendosur vetëm në situata paralele dhe kanë thënë, po sikur jeta ime të ishte kështu. Aty ti kupton se sa me fat je që ke pasur një nën që të ka lejuar që të bësh në jetën tënde gjërat që ti do. Shtrëngon. Më fort nga që më ke shtrënguar ndonjëherë. Ja, kështu. Kështu. Po, kështu është shumë mirë. Me të gjithë forcën time. Po, me të gjithë forcën tënde. Shërbëtoret më ka zhvendosur në plan tjetër, sepse është marrëdhënia mes dy motrave. Unë për fat kam motër dhe e kuptoj shumë mirë se çfarë është. Domethënë, për ironi, çdo rol lidhet me jetën tona. Moralisht është e dënueshme, ligjërisht nuk bëhet dot gjë. Mendohet që të kesh një pushim pas gjithë kësaj faze të ngarkuar, po themi në skenën teatrale? Unë besoj se jam në momentin që janë akoma motorët shumë të karikuar dhe po ecim me shumë shpejtësi, kështu që në këtë vrull ne do të nisim shumë shpejt një vepër tjetër, e cila do të mbyll sezonin artistik të teatrit kombëtar eksperimental, dhe jam shumë entuziaste edhe për atë, sepse nuk ngjan fare me asnjë nga këto rolet që ne përmendëm dhe do të jetë një përvojë shumë e bukur. Nëse ti dëshiron të zbulosh ndonjë gjë apo do ta lëmë surprizë? Vepra ka dy personazhe. Dhe po të thosha pak, në fakt do mjaftonte për të zbuluar shumë, kështu që më mirë nuk po e them, por do të nis shumë shpejt, do të nis brenda pak ditësh. Faleminderit shumë edhe suksese. Faleminderit ju. Do të vuash? Antigon, do vuash. Do vuash, do ta ndjesh se dhimbja do gjiten, se do vi deri në shkallën në cilën nuk do mund ta durosh dot më, se do duash të dalet, por ajo megjithatë do vazhdoj edhe më tutje si ato zërat e mpret që na buçasin vesh unë. Oh, unë nuk mundem Antigon, unë nuk mundem. Ja, kjo është energjia. Për këtë po flisja.